sou do Modão Tatu, de família de Leite Artica, e nós só estado de teto a teto para o Baixista. Toma o Tony. Descarte que acho que o meu Tatu ia? Vejo para a segunda para a horta. Ela hoje me fará com a melhor horta para a comunica, um bom permanente, depois que vai ser, com voz do meu Tatu. Diaspora vindë vishë në sezonë. Po, normal për vindë, Diaspora ka vrëllë shumë atë në të tërë. Për mes internetet, gjënë, po kur do ndikur të më thonë diçka dizajn dhe qanë, normal që mund një bon dizajnë, edhe ka shumë rrasë që e përëzitim një bon një dizajnë. E, normal, ma shumë jam i fokusum të të mlaja, tatuja do më thonë pak ma realistike, ma të zeza, po normal bëja tatuja të detajisë të bërë. Kom probleme, do më thonë, koma djetëra kam bo me telefar ndoj të tujo, do më thonë me telefar kushtë. Kam marru maqina në mojë në mini gjifon, pas do më thonë petja më brende më dhore, si besoj shumitat njerëzve që janë në rrëllë me të tujë kuptojnë. Thank you.
parë rasti kur dolim lule, jo për ndonjë arsye, po jam punuar pak më atë, normal në kushte shia dhe dolim me lule ose mos më përmesut netën, netën tatu, më bëu tre herë. Po ato janë shpesh, domethënë çdo njeri i moshës 40-50 vjet, domethënë shumica e kanë çdo. You know, you know, ose na i zamë më në që gjithë. Është ai vizatimi më i zakonshëm që të ka ndodhur në zemra, është çka ke bërë më së zakonshmi? Më së zakonshmi janë emrat. Jo, jo në emrat e veçantë, po emrat, përgjithësi, se janë ma... Gjdo një e posë jatë me pasë një emrat i kujna, data, qëto lojë, po normal... Ka dhe tjera që janë zakonshme një farë mënyrë, po që janë pak matë mloja, ma simbolike. Edhe këto Ilirian, do më thonë, patriotike, edhe këto janë kërgjët zakonshme, si dëmash për diasporës. Shqiponia... Shqiponia, Helmeta Ilire, në përgjësi Luft, Ademja Shari... Skënderbeu. Edhe Skënderbeu, po. Ka që e kam bo, do më thonë, Isa Bëletinin, Lek Dugajinin, Mitsukolin... Cila është tatuja më e vështirë që, që ke hasti dhe istash? Si, si, si projekt, si... Që ke thonë usë, po këpë që vëllove përnu, po duhet me njësë përnu. Një farë mire, kështo të shtira që mos me hongër në sy me përnu që atë përkatuje, nuk ka pasë, është du? Po nërmar ka pasë shtira për shama komplet shpinën, më po në më thonë ngrika rëgoves, më përnu uren rëgoves me vjeshtë rëgoves, ajo nërmar që përnu pak nga shtirë, se shumë detale, plus malësia më dhe. Ka pasë atë qështu, dhe më thonë, me Ilirian, dhe më thonë, qështu e në kompë prej më dëzashme. Edhe një farmyrë, vish, nërma që kam pasë pak më shumë së po jo është një farmyrë të paralizushme. Në përgjësi janë realizushme, thamë.